Në dhe brenda malit zi, sepse janë shumis për kunder faktit sa janë shtantore NATO-s dhe ndryshën lojë atje. Pra, këtu e në pa maturia e leadershipit ton, që në kanë sjellë në një situatë kur tani ajtë kërkon një status quo të reja të ndëri, rikëthim gjendjes në situatën fillestare, pra ishte ajo për kërkesë në këthimit policisë e gjyqtarëve e të tjerve, kjo është një situatë disfavorshme për Kosovën, që kjo qeveri duhet i verë gishtin kokës. Qëfar po është unë, pra? Gjithmonë në rojtë jemi gabuar, por s'jam, sakë. Koa ju ka dhënë të drejtë, në fakt, Zoti Berisha? Sidomos në raportet e Zotit Kurti me Aleatë, të shë vërtet. Kjo është një lojë që po luhet edhe kam paralajmëru për i kohësh, se shtetet që janë disponuar armistisht dhe i Kosovës, kanë interes që ta mbajnë në pushtet, që t'ja rritin atitudin e patriotizmit t'i kryeministit tonë, që me këto veprime, si që interpretova atë, sa tash ka protesta ati blokata në Dogana, por jo më në përrrugë të Kosovës, të më thonë kjo është e rritat atë ndjenjen e patriotizmit dhe përkrajen në masat qytetare, dhe këtu po vazhdohet edhe kjo është një strategji tipike e vendet dashkakisë të vendit, se po duan ta kenë në qeverisje prap Albin Kurtin, i cili manen men. Këta fikseni, në qofë se kjo popull nuk reflekton tani në këto zgjede, ata që janë predispozuar ta zhbëjnë shtetin e Kosovës, ta ndajnë Kosovën, do të provojnë t'ja rrisin kursin patriotik, tani t'ja rrisin mbështetjen elektorale, tani me kësi veprime kësnime, ku ta di duke parazitur se hero, vetëm që ta kenë prap në pushtet pas zgjedhjeve të shkurtit. Sepse Albin Kurti ju duhet për goditjen përfundimtare plandosë të Kosovës. Ajo do të vi pas zgjedhjeve tashme. Mirë. Në moment të fiksojnë këtë, do të përballim, do të flasim. Do të ndjekim, Zoti Berisha, do të kemi përsëri pjesë të paneleve tona. Faleminderit.